Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Nga data 29 mars do të filloj të paguen pensionet me 1000 denar shtesë. Njoftimi vjen përmes rrjeteve sociale nga kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Dimitar Kovacevski tha se me këtë pagesë fillon dhe realizimi i mbështetjes financiare për gjithë pensionistët në këtë kohë krize. Secili pensionist do të marrë nga 1000 denar shtesë në llogarinë e tij për muajt mars, prill dhe maj. Kjo mbështetje financiare së bashku me rritjen rekord të pagave dhe metodologjinë e re është investim për një jetë më të mirë për qytetarët më të moshuar, shkruan kreu i qeverisë në Maqedoninë e Veriut. Qeveria në shkup merr masa dhe për lehtësimin e kushteve në tregun e punës. Përcaktohen programe dhe shërbimet për punësim që do të sigurojnë hapjen e vendeve të reja të punës, mbështetjen për krijimin e vendeve të punës dhe rritjen e punësimit të personave të papunësuar, veçanërisht të rinjve, të papunëve afatgjatë dhe shfrytëzuesve të së drejtës për ndihmë financiare nga mbrojtja sociale, si dhe mbështetja për personat e papunësuar të cilëve u është ndërprer punësimi gjatë krizës së shkaktuar nga pandemia me COVID-19, konkretisht nga 11 marsi 2020. Plani operativ për punësim, siç theksojnë nga qeveria, pritet të përfshijë rreth 15.000 persona, ndërsa për programet, masat dhe shërbimet për punësim janë parapar mbi 1.8 miliard denar. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Rivendoset bashkëpunimi në fushën e sportit ndërmjet Shkupit dhe Sofjes. Nënshkruhet memorandumi mes Agjencisë për Rini dhe Sport të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Ministrisë për Rini dhe Sport të Bullgarisë. Krahas aktiviteteve të përcaktuara në planin operativ është propozuar dhe përkraja për ultramaratonën, e cila do të zhvillohet në të gjithë territorin e Bullgarisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Nga Agjencisë për Rini dhe Sport janë propozuar aktivitete për organizimin e lorave për shkollat e mesme, të cilat do të mbahen në orë me pjesëmarrjen e 600 nxënësve nga të dyja vendet. Franca nuk është e sigurt për hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut gjatë presidencës së saj të Bashkimit Evropian. Sekretari francez i Shtetit për çështjet evropiane, Clement Bon, tha se ka vullnet politik në Sofje dhe Shkup, por nuk mund të premtonte ende nëse bisedimet me Maqedoninë e Veriut do të fillonin gjatë këtij mandati. Deklarata erdhi në një konferencë përshtyp pas Këshillit për çështjet përgjithshme të Bashkimit Evropian mbajtur në Bruksel. Sekretari francez i Shtetit tha se nëse ka rezultate nga ato sinjale, atëherë presidenca franceze do të fillojë procesin, por në këtë moment nuk ka mbështetje të mjaftueshme për të thënë se do të fillojmë. Rajoni. Opozita në Kosovë ka cilësuar të paaftë qeverisja në një veçare të Albin Kurtit. Një konferencë përshtyp me rastin e një vjetori të qeverisë drejtuar nga kreu i vetëvendosjes, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës tha se këto janë konstatime të bazuara në të dhënë reale, në kohë reale dhe pasojë reale që kanë shënuar fotografinë e qeverisjes nga marsi 2021 deri në mars 2022. Dhe ajo çfarë karakterizon paaftësinë e kësaj qeverie nuk është thjesht performanca e dobët në realizimin e objektivave të saj. Karakteristika themelore e kësaj qeverie të paaftë është kostoja që ajo ka prodhuar për qytetarët e Republikës Kosovës. Si pas Krasniqit, qeveria dështoi në depolitizim të institucioneve realizimin e vetingut në drejtësi dhe prokurori, polici dhe inteligencë, zbatimin e programit për banim të përbalueshëm, themelimin e fondit sovran dhe bankës zhvillimore, ndërmarrjen e hapave konkret për caktimin e pagës minimale, si dhe rritjen flagrante të energjisë dhe të çmimeve. Si rezultati kësaj paaftësie, Republika e Kosovës për një vit të qeverisjes kryeministit Kurti nuk figuron as në hartën e investimeve strategjike, as në hartën e rëndësisë politike rajonale, e as në hartën e partneritetit qëndrueshëm me partnerët dhe aleatët strategjik Kosovës. Si rezultati kësaj paaftësie, qytetarët e Kosovës nuk janë as më të sigurt, as më të mbështetur, as me më shumë perspektive, as me më shumë të hyra e zhvillim për ta e familjet e tyre. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.